Zyrtarët shëndetësor në të gjithë botën janë duke u përballur me shpërthimet e koronavirusit, duke vënë në pas se sa e vështirë është frenimi i përhapjes së pandemisë, që ka shkaktuar deri tani 650.000 viktima. Edhe në vendet ku fillimisht përhapja e COVID kishte filluar të ngadalsohej. Organizata Botërore e Shëndetit ka deklaruar se gjatë muajit korik, çdo 7 ditë janë regjistruar më shumë se 1 milion raste të reja të konfirmuar pozitiv me infeksionin e shkaktuar nga COVID. Me rekorde ditore të raportuara kryesisht në datat 25 dhe 26 korik, me më shumë se 280.000 raste. Sipas organizatës, rekordet e reja i detyrojnë faktit të shtimit të rasteve të prekurve në vendet e mëdha dhe të populluara, të tilla si kontinenti amerikan dhe Azia juglindore, por edhe zbulimi të vatrave të reja të infeksionit në Gjermani, në Spanjë dhe në Francë. Në një situatë të tillë, Dega Europiane e Organizatës Botërore të Shëndetit deklaroi se shtimi i kohës së fundit i rasteve të infeksionit i detyrohet lehtësimit të masave që synojnë frenimin e përhapjes së pandemisë, mos respektimi të distancimit fizik dhe detyrimit për mbajtjen e maskave. Organizata gjithashtu u bëri thirrje vendeve europiane që të jenë të përgjegjshëm dhe me kujdes të heqin kufizimet ose madje të rivendosin ato aty ku është e nevojshme. Po sipas organizatës, shqetësuese është situata edhe në rajon e Ballkanit, ku Rumania, Malizi, Bosnia e Hercegovina, Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Kosova po raportojnë çdo ditë ritme të larta të përhapjes së pandemisë. Rumania ndodhet në pragun e 45.000 rasteve COVID, Serbia ka raportuar rreth 24.000 të identifikuar pozitiv, Maqedonia e Veriut ka përzeu dje shifrën e 10.000, Bosnia e Hercegovina afro 9.800, kurse Kosova mbi 7.000 infeksione. Gjithashtu totali i vdekjeve në këto vende është rritur në afro 3.000 700 që nga fillimi i pandemisë.